Soda e bukës cilësohet si armiku i kompanive farmaceutike. Kanceri është një acid laktik, i cili prodhohet nga myku. Quhet ndryshe alloksan dhe jeton në mjedise ku ka pak oksigjen. Nëse këto mjedise do të furnizohen me oksigjen, kanceri do të zhduket. Çdo njeri do të hezitoj pak kur të mendoj se një mjekim kaq i lirë mund të trajtoj kancerin krahasuar me mjekimet moderne. Soda bikarbonat është një element shumë i studiuar dhe janë bërë shumë kërkime për të, edhe nga onkologët. Në shumë spitale këshillohet të pijet ujë me sodë buke për të parandaluar problemet me acitoze. Kur soda bikarbonate kombinohet me jone të jodit, magnezium dhe klor, atëherë kjo katërshe bëhet super e fortë. Prandaj mund ta shikoni si alternativë këtë substancë kaq të lirë dhe kaq të fort.